Historia e parlamentit si institucion modern nis në trojet angleze diku në shekullin 13. Aty udhëhecit e qarqeve dërgonin kalorës tek mbreti për t'i dhënë këshilla për çështje financiare. Pak a shumë besohet se prej këtu kanë marrë shembull edhe vende tjera, sidomos ato që ishin të kolonizume prej anglezve, madje edhe sot në shumë vende të botës ky është institucioni kryesor. Kosova po ashtu është demokraci parlamentare ku kuvendin jetë si tempulli i këtij sistemi, tempulli i demokracisë. Prandaj s'është që ky ambient mund paraqes far rreziku përveç nëse hidhet ndaj far veze apo shishe me ujë prej personave tjerë prezent. Kemi pasur këtë rast në vendin tonë. Si do të qoftë, kuvendi sërish mbetet vendi ma i sigurt për politikanët që këtu kanë imunitet dhe mund të shpifin, të thërasin njëri tjetërin kriminele, tradhtar, pa ndonjë farë baze dhe të bëjnë politika me informata dhe të pasakta. Rreziku më tepër se ai fizik është politik e që rrjedhimisht mund të jetë edhe fatal për shtetin. Krejt këtë hyrje e bëra për shkak të një aksioni politik që deputeti, tash i pavarur, Haki Abazi e bëri sot në kuvend. Ai e rrethoi një pjesë të sallës plenare me kësi lloj shiritash ku shkruhej danger, pra rrezik. Me gjas deshit e rrethoi vetë pjesën ku qëndron kabineti qeveritar, por ndoshta edhe prej edhe padashje, vurin shirita edhe foltorën nga ku drejtohen të gjithë të zgjedhurit të popullit, madje edhe ai vetë si ndar tashmë prej subjektit në pushtet. Megjithatë, pasi veproi kështu, fjalën e mori prej ulësës së tij. Nuk e di a më kanë ndejt më mirë ndonjëherë për shkrimi mbi emri i pavarur. Si do të qoftë, kjo çështje simbolike, temë reale sot në kuvendin e Kosovës, si përmbledhje e gjithë deklarimeve, mund të konkludojmë se ishte përplasje mes pushtetit edhe opozitës se kush ka bashkëpunu ose kush bashkëpunon tash më shumë me listën serbe, sa jo të akuzës natyrisht. Shkaku bën një publikim i ri i një bisede mes shefes së grupit parlamentar të lëvizjesve të vendosje Mimoza Kusari Lila me ishtën kryetarin e listës serbe Milan Radojqiq në qershorin e 2022-ës kur ai ishte në Arrati, por edhe në listën e zezë amerikane. Aty flitet për disa kushte që i ka lista serbe për ta përkrahur nismën pra projektligjin për pagën minimale. Opozita këtë përdori në fillim të seancës për një varg akuzash, por edhe duke kërkuar ndryshim të rendit të ditës. I ndjekim deklaratat e opozitarve fillimisht. Milan Radojqiq, në koordinim me kryetaren e grupit parlamentar televizës dhe vendosit, zonin Mimoza Kusari Lila, e kam përcaktuar pagën minimale në Republikën e Kosovës. Po ashtu, për mes këti koordinimi, këta dy persona kanë lënë jashtë pagës minimale kategoritë më të ndjeshme në vendin tonë. Veteran të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Sot, që ka po ndëgjojmë këtu, dhe ajo që ka po ndje, është në vazhden e logjikës të cilën levizja vetëvendosje e ka ndërtu si logjikë e përbaltjes duke qenë vetë e zhytun deri në fyt me kriminelt si Milan Radojqiq. Ky është merri i demokracisë Kosovë. Ne duhet të dim dhe ta kemi transparencën në këtë kuvend se ky koordinim a është një thikë mas shpine ndaj demokracisë në Kosovë. Po e thëmë se që nga nisja e kësoj legislature, neve na është thonë këtu, deputet, se nuk ka koalicion me listën sërbska. Pavarësisht që është thonë, kundër akuza pati Kusari Lila që i quajti të montuara e madje dhe të fabrikuara publikimet e bisedës me Radojqiqin, madje duke u arikujtuar veprimet e mëparshme ish pushteteve që i kanë bërë me listën serbe, por edhe duke paralajmëruar diçka që ka të bëjë me publikimin e disa dëshmive për kundërshtarët politik. Që sot, para kësaj filturit kuvendit, i besoni më shumë fabrikimeve të Slav Kosimiqit e Radojqiqit, se so deklarimeve tona, ose deklarimi tim këtë rast, si e para. Si e dyta, tradhti kombëtare ka qenë mi a marë votat e listës sërbe me e themelu gjykatën speciale, për me i denu u që kënë atje.
Tradhti komtare është me diskutu me listën sërbe me Beogradin shkëmbimin territorial, me i marë tokë Kosovës për me marë një marveshje patësore. Epilogu i seancës dihet. Dështojnë mungesë të kuorumit, opozita e lëshoi sallën, pushteti si pati numrat për të vazhduar, me a pa rrezik nëse kuvendi nesër do të jetë arenë danger, do ta shohim, por ajo që mund të parashikohet është vazhdimi i akuzave të ndërsjella në seancën e posaçme që mbahet pikrisht për komunikimet e kryetarës së grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila me Milan Radojçiçin. Nesër prej orës 12. Kaq për sonte, në navigim sërish e vazhdojmë. Nesër varet se çka na sjell tempulli i demokracisë. Edhe njëherë disa momente dramatike seancës sotme për të vazhduar diskutimin në studio.